Ligjvënd si demokrat kanë përfunduar paracitjen e provave në procesin kunderish presidenti Donald Trump, i cili akuzohet për nëzitjen e trazirave të 6 janarit ndaj senatit, ku unë bënjetën 5 persona. Ata paralem se nëse Trump nuk dënohet, atë heraj mund të nëzitë sërish turmen në kunder kongresit. Ligjvënd si të dhomës të përfajtësuesve që kanë rolin e prokurorit në këtë proces, përdoren fjalet e kërëngritësve, për të lidhur Trump me sulmin e dhunë shëmë të muaj të kaluar. Ligjvën si gjithashtu përdorën materialet të policis, stafit të kongresit, zyrtarve të zbulimit dhe të medjave për të mbrojtur argumentet e tyre. Ta një është radha e avokatve mbrojtës të ishë presidentit për të paracitur argumentet. Avokatët e Trump kanë argumentuar sa i ka shfrydzuar të drejten e ti për lirin e fjales, kur pretendoj se zgjedhjet e nëntoj të kaluar ishin të manipuluara. Tani në Senat nevojitit një shumic për i 2 të treta shpër të denuar Trump në Senatin e ndarë në mënyrë të barabart me 100 vende, por fajsimi ti nuk ka shumë gjasat të ndodhë, pasi një shumic e senatorve republikan dhe me tani i kanë qëndruar besnik ish presidentit. Nëse Trump denohet, a nuk do të merte për sëri një post publik. Senati mund të votoj gjithashtu për të ndaluar zjedhen e Trump për një mandat të dytë si president, si që parashikon edhe kushtetuta.